Shpërmirë se këtu jemi në sajtin e në kantierin e Thumanës, Bashkia Kruj. Në krajon e djathtë kemi 156 njësi individuale, të cilat janë në fazën e fundit në qoftë në ambjente e brëndshme, po dhe në ambjentin e jashtëm. Ambjenti jashtëm do investohet nga fondi shqiptar i zhvillimit, një lot i madh që do trajtojë të gjitha këto ambjentet e jashtme ka filluar të procesohet nga fondi, ndërkohë Fondacioni Fideos po merret me përfundimin e punimeve dhe objektivi është që në 26 nëntor të këtij viti e gjithë kantieri të jetë i përfunduar, pra kantieri i njësive individuale. Krahun e djathtë, në krahun e majt kemi pallatet, janë 278 apartamente në 14 pallate, gjithashtu në krah të pallateve në pjesën veriore kemi edhe shkollën. Ambientet, po ta shikoni ambientet e kati parë, pra i të gjitha pallateve është konceptuar si ambient për shërbime komunitare, qoftë edhe ekonomike, të hapura dhe me hilartësi të diferencuar nga apartamentet e katërve nga kati 2 dhe sipër. Kjo këtu është rreu i njëri depozituar, të pësojmë, depozituar këtu që marrë sistemuar për këndjën e parë, është për të ripërdorë. Në kohë që këtu janë terenet sportive, dy fushat basketbol, volejbol, në kohë aty do t'jenë tre fusha futbolit. Bashkë në sistemin dhe kjo këthet, qoftë në funksion të shkollës, qoftë në funksion të komunitetit të banese individuale dhe të falare. Dhe si bashku me memorialin, është të paketa që nëzënës për ministri për mëndër. Memoriali, terene sportive, rrëfimet në kangjela dhe gjelbërimi. Paramente me eficiencë të lartë energjisë. Sistemu i këtë, në shërë të vizishtë të rëbërka. Paketë që do sistem administrimi nga bashkia, pavarësisht. Atjetër, dalë kuantë do. Grupë administrimi për gjithë, është gjynafë. Si qarë, kjo është i lagjen në gjdo qytetë të Europës, në lagjet. Kemi të palatë këtu, dalë në lagjet dhe gjithë zonë, shukojmë edhe apartamentet nga brënda. Kjo qytetë të Europës, lagjet e reja, kjo është. Asin dushim. Edhe me këto hapsira në të distanca, ka, nuk existon që. Kërë vërë, qësoj që lagjë të standarte, lagjë të reje që bëhen në Europë. Super.
Ajo ndërtesë aty do jetë pjesa e administratës bashkisë, do të qëndër shërbimesh ndaj komunitetit. Po. Tani praktikisht të gjitha ndërtesat janë të gjitha. Nuk ka asnjë bën për komunitet. Jo, janë të gjitha në fazë të avancuar. Vetëm ajo është ndërtesa e fundit që kishim një historinë një gabine elektrike dhe të shpronësimit të aty objektit lokal, Lukaç. Te cepa dorzohen shqiptarët. Cepa. Shiko. Shiko. Nuk kam mbaruar akoma. Nuk kam mbush akoma. Sepse sapo jam mbantur. Shiko, e fus dorën këtu deri në pjellë. Ka beton. Çdo cep. Shiko, kjo është deri blinduar dhe do sistemat e gjitha me beton. Por çdo cep do të jetë. Patjetër. Perfekt. Patjetër. Dakor. E di që s'kam mbaruar, po e di dhe që në fund fare... Tak. Jo, jo, fare, fare. Mirë, në dhe në vërë ka të buar që harruar. Kjo është të rëshia. E dhe po. Në të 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 ndërtesa ty kryeministë për ballë nesh është ndërtesa që po investohet nga Fondacioni Pacolli. Dëgjet Pacolli. Edhe këto. Po, po ty. Pastrimin e këtyre. Po, po fati. Ato janë stukat e diçka. Kështu edhe punë të gjithë gjëra. Të gjitha. Super. Dhe fillu dhe pemë për mbjetë pemë? Po po në fund dhe ti po këtë biletë ato duhet në qikë ndimër po. Po. Patjetër, nuk kam mbaruar, nuk është fazë përfundimtare. Ke drejt. E di pse, se një gjë e shtrëmbur atje. Patjetër. E bën njeriu dikë shtrëmbur të shufës, a jeni bi? Të shtrëmbroj gjërat që janë drejt. Jemi në një fazë me ministrin në të gjitha kantieret, diku edhe më të avancuar. U shkruaja që e vizituam sot para ditë e ndalova para se të vinim në Lapçe dhe të manë. Ka e shumë mirë, është këtë problemi ambjeteve të përbashta që ju referuam si lot projekt më vete që të bëhet nga fondi shqiptar. Po, i po. Po, ti u shi të jetin... Edhe to i për bërë lektora ti me të shkjo. Po, po, po. Së ndryshe. Ky loti ka drejtime të shpjerën, e në kendovatë, betone, ndarë, nga drejtime të gjitha drejtime të shpjerën. Kjo nga dhe promos, po se... Njëri çështje kemi në të gjitha kantieret pra tash për të kaluar në fazën përmbyllëse me ambientet e përbashkëta. Praktikisht si procesi i ndërtimit do vazhdojë edhe vitin tjetër deri në shtator. Në shtyrë urbanin? Po. Tani aty të gjitha ato vetëm barda, vetëm të kanë elementin e kolonës me ato dy shtylla që mban ato? Ato me ngjyrat e këtyre. Ngjyrat e pallatit do presidenti të kishte shtyllur. Po vetëm ato, jo mure. Vetëm arkitrau me dy ato. Dhe edhe ajo gjëja që mban ato. Ajo vetëm kolona. Ato pjesë e kolonave. Do të kolonat janë kështu dhe kështu. Po. Asnjë mur. Të gjitha këto pallate janë me ambiente komunitare dhe ekonomike. Dhe këto ambiente e
katërt para këtu, se tu nuk ka pas kaq biznese. Apo ja. Jo, pas shumë më pak. A, so, kështu që ta mirë, katërt para, pjesa që nuk do marrin ata që kanë shpreh dakordsinë për metra katror. Duhet me mbajt bashkia për bërë kurse për fëmijët. Do? Kurse vizatimi, muzike, internet, i du. Tjen në shërbim shkollës. Duhet me i lidh me shkollën. Kemi bërë një diskutim me kryetarin e bashkisë për këtë gjë që t'jen pronë e bashkisë edhe kjo që ju po i referoni ne mund t'a kuadrojmë me Arturin që tani në lidhje me Ministrinë e Arsimit, po jo vetëm. Edhe mund të bëhen disa nga ambientet, mund të shërbejnë paketave të paketës së fëmijëve që po avancon qeveria në programin e ri. Edhe këtë gjitha këto do të kemi parasysh këtë gjë. Dhe që disa ato ambiente që nuk janë, nuk duhen dhënë të tjerë, ambiente që nuk janë të atyre që faktikisht kishin aty dyqan, në mënyrë që ti marrë shkolla. Dhe t'jen pjesë e programit që mos lidhës shkollave shumë bashkinë. Tani këtu në fund të vitit ne i mbyllim komplet besa. Kamerat janë me sisteme kamrash. Kamera që monitorojnë kantieret.